që bjen sy, janë dy personat non grata, që besoj edhe këtu e keni edhe interesin kryesor, ju është Aleksandër Vulin dhe personi tjetër që është ministri pa portofol, më duket Nenad Popovic, po. I cili është një ministër pa portofol, po edhe ministri i jashtëm Ivica Dačić, antiprendimor. Rikthehet ministri i brendshëm. Bratislav Gačić, që është bo ministri i brendshëm, është një nga ministrat më destruktiv. Marko Đurić, që ka qenë ambasador në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është bërë ministri i jashtëm. Pra të gjithë këto ministra, po ta shofësh, janë ministra të cilët orientimin e kanë fatkeqësisht nga Federata Ruse dhe Republika Popullore e Kinës, dhe sigurisht që konsekuencat drejt për drejt, pra konsekuencat e kësaj politike, e kësaj qasje, që do ndjeki kjo qeri, do t'i hasi, do t'i përballoj pra popullësia sërbe. Besoni që do ketë skenar destabiliteti? Unë nuk besoj se do ketë skenar destabiliteti, jo sepse këto nuk dëshirojnë. Këto do dëshirojnë që njësë. Po ju pyes. Por edhe Vulini, edhe Dačići, edhe Vučevići, edhe Gašići, edhe gjithë ministrat e tjerë do të dëshironin të realizonin një plan, si plani për shembull i Banjskës, pasi e kanë marrë dhe detyrë, e kanë pjesë të asaj që sërbët nuk keshin dorë nga hakmarrja, nga i diskreditimi